pas një pauze dy javore, A Biznes Superiore rikthehet dhe Radio Televizioni Shqiptar ekskluzivisht vijon për të transmetuar futbollin në vend. Ju përshëndes miq, mirë se vini me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Skënderbeu i qytetit të Korçës. Kemi mbritur në stacionin e 14 të kampionatit, do të luhet java e 14 dhe gjithçka do të nisë me dy takimet e ditës sotme në Korçë, në stadiumin Skënderbeu. Vendasit do të presin Dinamon në përballjen mes të dy skuadrave. Pauza i ka shërbyer më shumë skuadrës korçare për atë që kemi parë, për rikuperimin, për gjendjen e lojtarëve dhe për rikthimet tek ekipi i Skënderbeut, ndërkohë që në krahun tjetër tek Dinamo pauza nuk është se ka ndihmuar, ka mungesa të rëndësishme në formacionin e teknikut Ilir Daja, i cili kthehet në Korçë të drejtojë Dinamon. Nostalgjia edhe për Ilir Dajën me suksesin e tij në Europë me skuadrën korçare, por edhe për atë që bëri në këtë qytet me Skënderbeun e lavdishëm, me Skënderbeun i cili kishte absolutisht diktatin e Superligës për një pjesë të mirë të dekadës së kaluar. Gjithsesi, sot është një tjetër histori, ai drejton Dinamon dhe do të kërkojë maksimumin në këtë përballje. Skënderbeu Dinamo është sfida e cila luhet për herë të dytë në këtë sezon, në këtë herë në Korçë, herën e parë në qytetin Elbasanin, Elbasan Arena, aty ku skuadra e Dinamos zhvillon të gjitha ndeshjet e saj si skuadër price. 2-1 fiton dhe Dinamo, shënonin në atë përballje Zabërgja në minutën e 6 i jep të avantazhin korçarve, barazonte në të 54-të në Rashica nga penaltia, ndërkohë që i Toto Mandela realizonte në fund në limitet e kësaj e asaj ndeshje për të marrë fitoren dhe 3 pikët për skuadrën Dinamo Vite. Kujtojmë që Dinamo drejtoi nga tekniku Ilir Daja në atë përballje 21 re për skuadrën kryeqytetase, në ndrejtimin e teknikut që është rikthyer tek Dinamo Vite për të projektuar një Dinamo të madhe, për të projektuar një Dinamo të lavdishme. Gjithsesi, ende nuk e kemi parë atë skuadrë që ndoshta të gjithë mund kërkojnë tek Dinamo, duke nisur nga presidenti Arjan Bardhi, por edhe të gjithë të tjerët. Gjithsesi, është një Dinamo e cila ka dhënë shenja në ndeshjet veçanta, mbetet për të parë se si do të jetë ecuria e skuadrës 18 herë kampione të vendit. Ndërkohë Skënderbeu, i cili vazhdon të ketë një skuadër duhet thënë konkuruese, kujtojmë në Final Four sezonin e kaluar në ndrejtimin e teknikut Ivan Kvozdenovic. Nuk është ai Skënderbej i vitit të kaluar, por gjithsesi është një Skënderbej i cili mund të surprizojë, një Skënderbej i cili mund të bëjë mirë dhe mund të shkojë larg edhe përse i përket këtij kampionati. Skuadrat në këtë moment vinë në pozicionet me Dinamo në vendin e 4 në kuotën e 20 pikëve, ndërkohë që Skënderbeu është në vendin e 8 në kuotën e 12 pikve. Skënderbeu i cili vjen pas dy humbjeve dhe dy barazimeve, janë rezultatet e skuadrës korçare, është një barazim i arritur për ballë Teutës përpara se ndodhte pauza e kampionatit. Ndërkohë përsa i përket skuadrës Dinamos, vjen pas humbjes, një humbje e cila ka ardhur në derbi përballë Partizanit, ndërkohë që fitoria 5-0 ndaj Elbasanit ishte si një dhuratë për skuadrën e Dinamos, për atë që Blut arritën të trekonin, një dhuratë cila vinte pas tre parazimeve, kujtojmë ndaj Tiranës, më pas në transfertën për ballë Ignatis në Rogozhin dhe parazimin në shtëpi ndaj skuadrës së Bylisit. Gjithsesi, mbetet për të parë, Dinamo vjen pas humbjes, ndërkohë pas parazimit vjen skuadra e Skënderbeut. Nuk janë ndoshta rezultatet më të mira, ose në pikët e grumbulluar në 5 fitat e fundit për të dyja skuadrat nuk janë ato që ndoshta do të kënaqnin dhe trajnerët dhe stafet, por edhe të gjithë klubin. Dhe sot është momenti për të parë se si do të reagojnë skuadrat Ivan Gozdenovic, që mendon që pauza i ka bërë mirë skuadrës së tij dhe vjen në një moment të mirë skuadra e Skënderbeut, falë rikuperimeve, por kujtojmë do të jenë Premçi Ramos, dy mungesa të rëndësishme, pa llogaritur ato që tashmë dihen tek Skënderbeu Nika e Gërço, në të fundit të larguar.
Ndërko që përsa i përket skuadrës të Dinamës, mungesat të performacionin Ilir Dajës 2, ndoshta janë më të rëndësishme, ajo e Alit i pozicionuar në qendër të mbrojtjes në disa takime, nëse Ali mungon, gjithashtu do të mungoj edhe Devi Bregu, edhe Vlonjati, kishte gjende një formë të mirë, gëzonde një formë të mirë, por dëmtimi ka bërë që ai do të mungoj. Mungesë rëndësishme, pa dyshim është dhe dyshja mbrojtjes me Hoxhën dhe Muzhek, lojtarë cilët mungojnë prej kosh dhe nuk janë të gatshëm për teknikun Ilir Daja, dy lojtarë të cilët mund të shërbenin formacionit të skuadrës Dinamo Vite. Dalin tashmë në stadiumin Skënderbeu, gjyqtarët së bashku me lojtarët të dyja skuadrave, dhe të njojmë me formacionet, dhe të njojmë me gjyqtarët dhe shojmë këto momente Ardian Bardin së bashku me Ardian Takën, dy presidentët e të dyja skuadrave. Është zgjedhur një treshe ndërkombëtare sot për të vënë drejtësi, gjithashtu edhe arbitri 4, një ndërkombëtar si Eldoriano Amiti, Nia Jorgji kryesor, Denis Rexha dhe Ridiger Çokaj ndihmësit e tij, Eldoriano Amiti është gjyqtar i katërt. Në VAR do të jenë Florian Lata dhe në VAR Silvio Dyrmishi, Kredenc Meta vëzhgues dhe Egli Kokona, delegati i Federatës Shqiptare të Futbollit. Shohim në këto momente Ilir Dajën së bashku me Ivan Gvozdenovic, ndërkohë Bruno Dita e Tunfur, kapiteni i të dyja skuadrave. Ky është formacioni i Skënderbeut që luan me Alia në port, Vasquez, Rabiu, Rashica, Dunfur, Doka, Janaqi, Çuçka, Zenullari, Frenkir, Lincoln dhe Bismarck. Pranjer Ivan Gvozdenovic do të ketë gatshëm Roku, Merlin, Krasniqi, Pecani, Vangjeli, Balajtare, Nerguti, Shaqe dhe Tajo, Razak. Ndërkohë në kraun tjetër luan Sali në port, Zabërgja, Bakari, Gutjabi, Todo, Vila, Maliqi, Qefalia, Dita, Meksi, De Oliveira, Toli dhe... A i parë për Lir Dajën. Një minutë heshtje për të respektuar... Pikërisht një ngjarje jo e denjë. Kujtojmë Martim Cani, djaloshi i cili humbi jetën pak ditë më parë. Me këtë rast i shprehim ngushëllimet të familjes dhe gjithë afërmë për humbjen e njeriu të tyre të dashur, një ngjarje që duhet qëndroj larg futbollit. Starton në stadiumin Skënderbeut Korçës kjo përballje me Skënderbeut dhe Dinamos, java 14. Në Korçë nis me këtë përballje, provojnë më njëherë Dinamo Vite të dalin me shpejtësi përpara, shën ky topi Loran për Lorenzo Villën, më i fortë se ç'duhet, ja shvijave kuvizuese, i takon topi portier Italia. Si Campojo. Dufour. Albidoka. Edhe ai kalon pas dëmtimin. Rabiu fiton këtë goditje nga këndi. Pressingu i Dinamos, gabojnë korçarët, Qefalia. Nuk ka probleme për Qefalin. Do të jetë ai nga goditja e këndit, edhe Qefalia në ndritimin e Ilir Dajës ka gjetur një vënd titullari, ndeshjet mira për mes fëshorin, vjen kë kërësim, largohet topi nga Bismarck edhe i nëndim në të mbrojtjes. Në kokë të kemi një faul të Qefalis. Ka probleme duke qaluar Qefalia që në minutën e parë, probleme për mes fëshorin e Dinamos, të shojmë nëse do tjetë diçka serioza apo kalimtare për Qefalin. Në Dunfur do të njës topi në këtë goditje të lirë. Ani parë për Zabërgjën.
Eko, përse i përket tabelës së gola shënuesve, janë i totu Zabërgja Bregu, tre shënuesit e Dinamos, 17 gola nga tre lojtarë Dinamovit, ndërko që në total Dinamo ka rritur të shënoj 19 gola, 17 janë realizuar nga i totu Zabërgja dhe Devi Bregu, ky fundit nuk luan nga 6 gola i Toto dhe Bregu, 5 gola përsa i përket Devi Bregu të 6 ka Zabërgja dhe 6 i Toto. Ndërkohë në krahun tjetër është Rashica, cili fiton të goditje nga këndi, 1-1 numri goditjeve nga këndi. Edhe Rashica që ndronë në tabelin e gole shënuesve, 5 rjeta edhe për sulmuesin e kraut të Skënderbeut, i cili gëzon një form të mirë, një form të mirë të cilën e pati edhe me skuadrën e 21 vjeçarëve të Shqipëris me 2 golet realizuar në 2 misore ndaj Moldavis, ishte aji që udhëhoqi sulmin e 21 vjeçarëve. E ko këtu kemi një skem të shojmë Franklin, preferon edhe një tjetë pasimin, topi që shkon drejt Zenularit, kërkon Qerbej, Loran, Vëvon dal Dinamo, ftohet Zabërgja, ndjek Vaske, Zabërgja, ka topin kontrol, gjithje Zabërgja, kërkon pik pasimi, vëvohet vertikalizimi, Toto Mandela, ndërhyn Dufu, Rabiu, më pas është Zenulari, brapa shkon topi tek portieri Alia, kod Zenullari në atë pasim, i gabuar jashtë vijave kufizuese. Ka një parë për Zenullari, do të kemi rivendim të nduar. Maliqi. I Toto Mandela. Rabiu fiton këtë top, mbrapa pasimi, Zenullari. Vasquez, kalon mirë, edhe një tjetër Zenullari. Toli ndërhyn, rivënda me duar i takon në skuadrës e Skënderbeut. Ky është Maliqi, ky është Toli. Me sfush, edhe një tjetër Toli. Është preferuar Meksi në mbrojtje, së bashku me Bruno Ditën, ko që në kramën e djath, është pozicionuar Maliqi. Karin Meksit largoj topin, shojmë Franklin, brapa të kë Janaci, Zenullari, Bismarck, kërkohet Rashica, Maliqi, brapa të gënë topin të Kësali, me njerë për Loran, kraun e majt, von Franklin, nuk arrin të dalë aty Zabërgja. Albido ka në rivëndim e duar. Pasim për para, mbyll Gudjabi. Franklin, kalon mirë ka faull. Ndos asistenti Ridiger Çokaj për atë faull. Top drejt zonës, mbyllin lojtarët e Dinamos. Vila gapon me këtë pasim. Mbyll aty Dumfur. Thank you.
Mandela. Gabon Mandela, e të pronje, na që e mërë topi më pas Rashica, që i më mundësin e daljes, mbyllë, mjaftë mirë aty Maliqi Rashicën, dhe provon të nisë Tolin, pozicional Vaskes, Janaqi, Vaskes sërish, topi gjatë për para, drejt Bismarck, provon të ule i, gjenë mjaftë mirë Rashicën, që i më daljes Këndërbeu, Rashica, Rashica, i drejtojë zonës Rashica, e majtë akthejnë qëndër! Largua topi në këndore, shkon Loran. Goditja dytë nga këndi për Skënderbeun që shfaqet rrezikshëm. Shohim Rashica arrin të depërtojë në zonë, nuk kishte këndin e goditjes, preferoi pasimin dhe Loran largoi topi në këndore. Pran golit Skënderbeu. Minuta e 8. Shkon në... Janaqi nga këndi, vjen arkimi, është i lartë. Gushtohet topi, më pas kjo goditje. Devijohet edhe njërë tjetër, Zenullari. Në kuadrat shkoj. Goditja Zenullarit edhe njërë tjetër, por kjo topi larguar me kokë, Zabërgja për para se të shkonte në port, por ishte në trajektorin e kuadratit portës, ajo e majte Zenullarit. Do të kemi në këto momente goditjen e tretë nga këndi për Skënderbeu, në 3-1 numri goditjeve nga këndi, edhe njërë tjetër Janaqi pritet arkimi i ti, vjen Sali, ka faull aty të Vaskes, kemi goditje të lirë, faull në sulm. Shohim shtat lartin Vaskes. Falë ndaj Vilës. Tjetë Bruno Dita. Brava, kësën topin të kësali. Alia në kraun tjetër, topi i takon skuadrës korçare. Çojmë Zenullari, niset Rashica, Rashica, dueli me Maliqin, provon ta kaloj Rashica, Rashica, i drejtohet zonës, nuk ka fallë, thotë Nea Jorgji, vjen lojën Meksi, provon nxjerr skuadrën përpara. Toli i ndërhyn Rabiu. Pas është Cuçka, Bismarck, provon ta ul topin. Ka fall, thotë Nea Jorgji. Dhe çojmë se ka karton apo vetëm fall. Kjo është ndryrja Gudjabit ndaj Bismarck. Charles Bismarck ndalet nga Gudjabi. Pak me vënesë, por akordon fallin e Nea Jorgji. Shojmë temperaturat e ftohta, luhet në 0 grad momentalisht në stadiumin Skënderbeu.
goditje ndale të provoj Zenullari me të majtën. Tali lojën për një faul, nuk u kuptua se çfarë vendosi Nea Jorgji. Shohim Maliqi mbrapa e kthen topin tek Bruno Dita. Ko mbrapa tek Sali, kapiteni me njerë drejt Loran e çon topin. Loran, Gudjabi, provon të organizohet Dinamo. Gudjabi e mban topin gjithë një. Gudjabi e shvendosë në kraun e djatë tek Maliqi. Këto e të Qefalia, shvendosën nga qëndra, Qefalia, pritet pasimi, del fazën e sulmit dhe sa përgjën dhe koj Todo 1-0 e 14 minut që non Dinamo i Todo Mandela gjen rrugën e rjetës, një goditje që ndalet në rjet nga anë e sulmuesit. Goli i shtatë sezonal për i Todo Mandelën. Një gol me dedikim për Djaloshin Cami, i cili ishte pjesë akademisë të Dinamos. Një dedikim për Martin Canin pikërisht. Shohim edhe njërë goditjen, vetëm e ka shoqëruar me sy Alia. Tre lojtarë për para i Todo Mandelës, hapësirën e ka gjetur, goditja është e sakt, shifrat tashmë 1-0 për Dinamon. Kujtojmë shënon të edhe në ndeshjen e fazës parë, por ishte goli që vendoste rezultatin 2-1, tashmë shënon golin e parë i Todo Mandela në të 14 minutë. Dinamo ka lënë avantaj në të parin rast, skuadra kryeqytetase gjen rrugën e rjetës. Nuk arrin këtu Franklin, Meksi, Qefalia, e dërgon të Klora në kraun e marë. Meksi e dërgon topin të Klora. Gudjabi, Gudjabi, Franklin në ndërhyn, të shojmë, rivela me duar i takon Skënderbeut, është Gudjabi që e preki fundit. Në parë ishte për Franklin, lojtarin i cili ka fituar një balotazh për një vend titullari me Jurin në këtë përballje të sotme. Rashica, një Rashica vjen tjetër me kontrollin e topit. Rashica nuk arrin tolit ja marr gjithë. Rashica që këtë pasim për Çuçkën, Çuçka vendoset para spesha. Sa shpet, vetëm 2 minuta e 16-ta, shënon Foti Çuçka, perfekt pasimi i Ermir Rashicës dhe Çuçka gjen rrugën e rjetës. 1-1 rezultati, çfar ndeshje në Korç. Me njerë korçarët gjen barazimin, shohim dëshpërimin e Ilir Dajës dhe i tërheq vëmendjen tolit, ishte lojtari i cili nuk arriti të ndalte Rashicën. Kaloi Rashica e më pas dha një pasim perfekt për Çuçkën. 1-1 rezultati. Shohim edhe njërë tjetër, Lora nuk ka arritur të largoja top. Dhe ky është goli i parë për 21 vjeçarin Foti Çuçka në Super League me Skënderbeun.
gjithçka e barabartë për sa i përket rezultatit. Reagojnë shumë shpejt korçarët. Skënderbeu gjen në rrugën e rjetës. Pas 2 minutash nga ndeshkimi i Dinamovitëve. Dinamo ende nuk e shijoi atë gol atë avantazh pasi erdhi më njëherë barazimi. Dëm që Dinamo realizoi golin në 15 minutat e para të takimit, ka 10% 10.5% golave që ka shënuar në 15 minutën e parë. Pra që veçohet tek Dinamo është që në të gjithë fashën e minutave të takimit ka arritur të realizojë në çdo 15 minutësh, ndër 6 që ndahet 90 minutë ka arritur të realizojë. Janë dy gola, ky është goli i tretë i shënuar gjatë këtij kampionati në 15 minutat e para të takimit. Ndërkohë që për sa i përket skuadrës korçare, golin e gjeti në minutën e 16, aty ku ka realizuar 25% golave, 3 gola në hargun e minutave 15-30 për skuadrën korçare, ky është goli i katërt që realizojnë në këtë kampionat pikërisht në hargun e minutave 15-30. Këto janë statistikat për sa i përket goleve të realizuar nga skuadra. Vjen ky krosimi i Meksit, provojnë të largojnë lojtarin e Skënderbeut. Kjo goditje që falis më pas Zapërgja, Zapërgja! Alia arrin ta ndalë edhe një herë tjetër Zapërgja brenda zonës së tij. Kërkon mbështetjen e shokëve të skuadrës. Zapërgja mbrapa e kthen Meksi. Edhe një herë tjetër për Zapërgjën, provon sërish Dinamo nga djathta. Meksi provon krosimin, largon Vaskes në këndorë, shkon e dyta për Dinamo, 2-2 numri i goditjeve nga këndi, është 3-2 numri i goditjeve nga këndi, vavërt Skënderbeut, kjo është goditja e këndit e dytë për skuadrën e Dinamos, shumë edhe njërë tjetër, me një hershëm, kërkoj një goditje në shtyllë në parë Zapërgja, aty ku Aliaj ishte pozicional, arritit largon të portieri, pran golit avantajit, edhe njërë tjetër Dinamo, e 20 minut luhet në korçë stadiumi Skënderbeu. Pitet krosimi, është i ulët Vaskes, është Bismarck, është Franklin dhe Bismarck, sërish topi jashtë vijave kufizuese dhe tashmë kemi numër të barabart goditjesh nga këndi nga 3 për secilën skuadër, të tretën do të godas Dinamo. Edhe një tjetër është Qefalia, plani parë për portierin Alia. Vjen arkimi, këtë është i lartë, në shtyllën e dytë, largon aty. Rashica, Loran, Vila, pitet arkimi, vjen në shtyllën e dytë, kjo goditje me kokë, më pasë, Alia, largon korçarët. Pran goli Dinamo, Skënderbeu, zgjidh situatën në prapa vindë, ndërkohë këtu kemi një faull. Shohim kjo është momenti edhe njërë tjetër Qefalia ka kthyer në qendër, kjo goditje e ndalur nga Alia ishte Bruno Dita e më pas Vaskes. Shohim ka qenë akrobacia Bismarck ajo që ka larguar rrezikun nga zona e Skënderbeut. Tashmë do të rinisë gjithçka me këtë goditje të lirë, ndërkohë ka marrë një të qartë Toli dhe me njerë duhet fashuar nga mjekët e skuadrës të Dinamos. Plani parë për Rashicën, një riu asist në golin e realizuar nga në Qucqës. Zenullari brapa dërgon topin Dumfur, kapiteni korçarëve sot në mëngjes të premçit. Albidoka Rapju, edhe njërë tjetër Dumfur. Rashica përvan dhërë spektakl me atë kalim, kuptohet ideja, Maliqi e mbyll. Meksi, edhe njërë tjetër gjendë Maliqin. Ko momentalisht luhet edhe përballja Lore Boricit mes Vlaznisë dhe Hutës, një takim i cili është në barazim 0-0.
Çuçka, autori golit. Provon të kaloj Çuçka, Çuçka, vjen kërsimi. Doka fiton këtë fall, goditje e lirë për Skënderbeun. Nxitohet Albi Doka, merr gjithkohon dispozicion. E mbritur në gjysmën e pjesës parë, dy gola nga një për secilën skuadrë, një ndeshje e kënaqshme me ritëm, me skuadrat që kanë dëshirë për të marrë maksimumin nga kjo përballje. Çuçka. Mbrapa shkon topi Janaçi. Janaçi arrin të kalojë mjaft mirë Janaçi. Ky pasim për Franklin brenda zonës Franklin. Provon ta kthejë edhe një herë tjetër Franklin, vjen kërsimi. Nuk arrin Rashica, vjen Zenullari, Zenullari e majta. Mbyll toli. Në kohë ka mbetur i dëmtuar Zenullari, ndalojën kryesori Enia Jorgji për të ardhur në ndihmë të dy lojtarëve. Të shohim ndërhyrjen e toli ndaj Zenullarit, vinte me shpejtësi. Për atë goditje Zenullari i ndalu nga ana e tolit. Shohim edhe një herë tjetër. Edhe një herë tjetër shohim, ky është momenti Zenullari. Vetë i dëmtuar në atë kontakt pas goditjes së topit. Tani parë edhe njërë tjetër për stolin e skuadrës e Dinamos, nuk ka probleme për asnjërin nga lojtarët. Ko që toli... është i fashuar në kokë, pak qasë më parë, përstoj një goditje, ku mori një të qarë, por jo shqetësuese për mesushorin e skuadrës e Dinamos. Shohim gjithçka do të nisë me topin që takon Skënderbeut, Rashica. Prapa dërgon në topin. I kthehet dhe toli në fushën e lojës bashku me Zenullarin. Apo këtu korçare të shohim Dinamon, Loran, Drin Janaçi, Vila. Tre lojtarë për anti Vila. Pasim për Zabërgjën edhe njërë tjetë kërkohet Vila. Mbyll Zenullari për ka pozicion e shloja. Ndalojnë e Enia Jorgji. Nuk o që respektohen në protokollin e varit. Në kraun tjetër Denis Regja. Asistenti lejoj aksionin përfundonte. Dhe sinjalizuan për këtë pozicion jashtë. Ta një parë për Meksin dhe Bruno Ditën, dy lojtarët e qëndrës të mbrojtjes të Dinamo sot, janë ish lojtarë të skuadrës të Skënderbeu në të kaluar në bëlltu kapiteni Bruno Dita. Janaçi. Konë Rashica në gjenë në pasimin e ti. Për vëndë të mështes aty Zenullari, Rashica, Gjansak të Rabiun. Do ka një duel interesante i mes Dokës dhe Zabërgjës. Nuk e kemi parë Zabërgjën sot të tregoj cilësitë e tij. Loran. Kërkohet pasimi për Qefalin në mbyllin. Lojtarët e Skënderbeut. Zenullari. Janaçi. Edhe një tjetër Zenullari. Top drejt të Rashicës është i stak Rashica. Provon të kalojë. Meksi e mbyll. Dita, mbrava dërgon të këpërtiri Sali. Presingu është i Bismarck. Maliqi, e ulaj. Këtë Maliqi, arsyeton, mbrava këthejat. Gjenë Meksin. Ako, mbrava shkon topi të këpërtiri Sali. Edhe njerë manovra e Dinamos provon të niset nga prapa via me kapitenin Bruno Dita. Loran. O,
u përpara ndërhyn aty Dumfur duelin me Lorenzo Villën. Një parë për Dumfur, i cili kërkon një prekje me topit me dorë nga ana kundërshtari. Nuk është në të njëjtin mendim kryesori Enia Jorgji. Tjetër korçarët Albi Doka, gjithë aty Bruno Dita, rivën e fundore, topi takon në skuadrës Dinamos. Rashica provon të kaloj. Janaqi avancon për para, Zenullari. Ka fal në sulm. Autori golit Çuçka ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar ndaj Bruno Ditës, kapitenit të Dinamos. Edhe një tjetër, ajo take Çuçkës, cili pas këtij goli këtu kemi një tjetër faull. Është Bismarka që ndërhyn ndaj Meksit, tjetër ndalesë e lojës nga ana e kryesorit Enia Jorgji. Shem edhe një tjetër. Ky është momenti i faullit. Primet cilat përveç se ulin ritmin e takimit, nuk shërbejnë për asgjë tjetër. Meksi provon të avancojë vetë. Meksi, qefalia Maliqi. Dhe një tjetër qefalia, arrin të kaloj qefalia Maliqi. Maliqi kërkon në pik pasimi, gjen sak qefalin, kjo për tolin, byllë Rabiu. Edhe një tjetër Maliqi, Franklin e merë topin, qëmë daljen e Skënderbeut, Franklin. Franklin, Rashica është i lirë për të shkon pasimi, mjafti mirë, ndjek Meksi, Rashica. Bravo pasimi për Zenullari, nuk shkon Janaqi. Nuk vjen goditja, edhe njerë topin në kravë në majtë, tek Zenullari, pritet arkimi, Zenullari, i tjo Zenullari, për vënd të kaloj, Zenullari, shkon drejt fundores, vjen kërësimi, Loran, largon me kokë, më pas Gudjabi,
Provon të dalë skuadra e Dinamos. Është i Toto Mandela, me njerë drejt Lorenzo Villas, mbyllë Dumfur. Pozicional kapiteni, ndërko që Alia dërgon topin të Gvaskes. Nuk ka rezikshmëri në kraun tjetër kundër sulmi i skuadrës e Dinamos. Korçarët kontrollojnë gjithë shka, zilin mjaftë mirë në prapa vijën e tyre. Alia. Shohim Bismarck ndalet. Gudjavi ndërhyn në mënyrë të parregullt me shpejtësi korçarët. Kjo goditje! Ermir Ashica e 33-ta minutë në gjumë prapa vijë Dinamos. I ndërshkon Ermir Ashica. Asist dhe gol për numrin 10 të korçarëve. Ermir Ashica përmbys Skënderbeu, skuadrën e Dinamos nga disavantazhi. Tashmë vendasit janë avantazh me dy golat e dy sulmuesve të Kraut. Fillimisht Çuçka në shërbimin e Rashicës dhe tashmë është Rashica ai që shënon 2-1 në Korç Kafest. Skënderbeu u dheheq 2-1 për ball Dinamos. Dy gola që ngrojnë stolin e korçarëve, ngrojnë ambientin, shohim edhe njërë tjetër. Me njëre ka nisur atë pasim dhe i kthen reston, asisti është i Çuçkës dhe finalizimi është i Rashicës. Në golin e parë ishte Rashica që shërbeu për Çuçkën. Shohim, ky është momenti i fallit. E më pasaj topi njësur 2-1 Skënderbeu kërëson dhe Dinamos. Mbetet për të parë reagimi i kryeqytetasve, tashmë janë në disavantazh. Kujtojmë ishën ata që gjithë në rrugën e rjetës në minutën e 14 me i Toto Mandela, në të 16 në bërëzoj Çuçka dhe në të 33-ën Ermir Ashica. Gëzdon një formë mjaftë mirë numri 10 i korçarëve. Dhe kësova edhe në nisje të këti transmitimi të kësaj përballje. Dy gola për Ermir Ashicën edhe me kombëtarën e 21 vjeçarëve, 5 gola me Skënderbeun, ky është i 6-ti për sulmuesin e korçarëve. Një pikë e rëndësishme në formacionin e teknikut Ivan Gvozdenovic, por është një nga xhevairet e këtij kampionati. E them me bindjet plotë, është një nga lojtarët të më të spikatur të A-Biznes Superiore, jo vetëm për golat, por edhe për mënyrën e lojës, për atë që ka treguar në këto 14 javë bashkë me ndeshjen e sotme, por edhe një sezon më parë. Ka ardhur gjithnjë në rritje. Shohim edhe njërë tjetër. Dhe mund tjetë një nga xhevairët e kampionatit që ndoshta në janar mund të thotë lam të mirë A-Biznes Superiore dhe futbolin në vënd për të vijuar karrierën e tij në një tjetër skuadër dhe në një klub me kampionat më të fortë në Europë. Gjithsesi, ofertat nuk kanë munguar për hirë të vërtetës për Rashicën. Ai vetë në intervistat e ka thënë që ka patur oferta, por nuk ka dashur t'ia japë emra skuadrës, pasi i takon klubit dhe stafit e tij menaxherial për të treguar më shumë rreth asaj që mund të ndodhë me Rashicën gjatë mercatut së janarit. Topi takon Dinamos në të goditje të lirë. Meksi provon të avancojë gjithje. Meksi, topi gjatë. Zabërgja nuk shkon kuadrata, jo goditje e baton Zabërgjës, edhe ai i cili tregoi paraqitje të mira, mori ftesa kombëtarja Kosovës, ndërkohë sulmi kalon në kraun tjetër me njëherë Ermir Ashica. Rashica pozicioni goditjes! Shtylla i mohon golin e dytë personal Ermir Ashicës, të tretë Skënderbeut. Edhe njëherë tjetër klas në goditje.
klasë në triblim, shojmë Ermira Shica, e djatha e ti, këtë herë ndalet në shtyllën pingule të portës të Dinamos. Sërisht Ermira Shica. Pas jo pak vështirësi Dinamo, prapa via e bluve, vua në këto momente. E ko, sulmi me njerë në kraun tjetër, Vila në ndërryre në Rabiu, gjithë që ka regullë të Denia Jorgji, vion lojën, marrin topin korçare që përvojnë të dalin, edhe njerë tjetër, kërkuat e Rashica, përvojnë të ambyllë Malici, që levizin e Bismarck, Bismarck, Loran, për shpëtimtarin, Braziliani, arrit i largoj topin nga këmba Bismarckut, tjetër top perfekt i Rashizës, gjeti brënda zonës kundështare, Bismarckun, rivënde me duar për Skënderbeun, tajnë parë për Enea Jorgjin, Zenullari në këtë rivënde me duar e 39 minut, Bismarck, rivënde të mbyllë Meksi, Rashica, Zenullari, edhe njërë tjetër Rashica, Malici në rrënë, rivënde me duar topi i takon, edhe njërë tjetër skuadrës të Skënderbeut, disa metra më përpara, edhe një tjetër rivënde me duar, shojmë Rashica brenda zonës, Rashica goditja, goditja topi prekur me dorë, vion lojën e Nia Jorgji. Shojmë këtu, Dumfur, mbrapa e dërgon topin të Kalia, për qarët të pretendojnë për penalti, për preke topin me dorë, por i bindur në vendimin e ti, vion lojën kërësori e Nia Jorgji. Alia, konë një pikë pasimi, nuk zitohet për tjeri, është ta mund kemi një top të gjatë drejt sulmit. Kështu ndodhë, kërët Rashica, përvon të ule i mbraba e dërgon të Kzenullari, Janaci. Albi Doka në kraun e djathë. Quçka. Dhe një tjetër Quçka në vështërsi, umbet topin, e marrin lojtarët e Dinamos, i Toto Mandela. Dueli me Dumfur, Mandela, përvon të kaloje, ndjek Dumfur, gjithje Mandela, brapa pasimi, Qefalia, që e lëvizin e Malicit për të topi, Malici, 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 në zonë, gjithje Malici, kërkon në krosimin, vjen, i gabuar, e është vjeve kuvizuese në rivënje, fundore për skuadrën e Skënderbeut, është momenti, shojnë, pozicion është i regullë në golin e Rashicës, nuk ishte dyshime. Dërko, patë një moment të diskutueshëm në zonën e Dinamos, pak qasti më parë, për mëse duket gjithka e regullë, ka vjuar lojën në kërësori një Jorgji Rashica, Bismarck, edhe një tjetë fëton Rashicën, është ai që duket se merr përdorë Skënderbeun në këtë ndeshje të sotme, të paktën për këto 40 minuta të zhvilluara nga lojtarët më të mirë në fushën e lojës për të mos thënë më miri Ermir Rashica. Doka Rabiu kontrollon Rabiu kon pik pasimi, është ai edhe një herë tjetër në kontrollin e topit, arsyeton mbrapa e dërgon të kapiteni korçarëve, Dumfur, për Vasquez ai, vjen Zenullari për të marrë topin, të ka ish kompasimi, Zenullari, ka bon këtë herë, kemi faul, gryrë ka buar ndaj Malicit nga ana e Ermir Rashicës, Sali. Do të shkon të kapiteni Bruno Dita, 42 minut luhet në korçë të stadiumit Skënderbeu. Skënderbeu kreson 2-1 për ball Dinamos. Ishin kryeqytetë si që kaluan parë në avantazhe, më pas përmbysi skuadra korçare. Malici. Qefalia. Bruno Dita, përvon të avancoj vetë kapiteni, Zabërgja,
Zabërgja me forcë, duke ndarë doka, Qefalia, vendoset luja tek Maliqi, hapësira kërësimit është të pritet, vjen Alia, grushton, Franklin, Rashica, Zenullari, rëvon të largohje I topi devijohet nga Maliqi, pas është Rashica, Janaci për Franklin, në kohet Bismarck, qojmë, gjithjen Bismarck, përvon të avancoj vetë, Bismarck, tre lojtar, Lora në fund të mbyll, zjedhin në këto momente, rëcit e Dinamos, atë situatën prapa vi, por sërish është aji Lora, I cili arrin të blokoj Bismarckun, edhe pak qasë më parë, e bëri një top të Rashicës për Bismarck brenda zonës, Qojmë në kam tjetër sulmi, Toto Mandela në këtë pasim për Vilën, lezon që shka Alia, del dhe kontrolon, ka një parë për Lorenzo Vilën. Nuk citohet Alia, I e përko skuadrës, ndoshta edhe për të rekuperuar disa energji, këto për zenullari drejt Bismarck, Bill Mexi, e shpecie dërgon topin të kë Bruno Dita, Von Franklin të bëj pressingun, Sali e dërgon me njerë të Kloran, edhe njerë tjetër nga prapa via për von të njëse Dinamo. Loran arsueton, mbrapa e këthen të kapitini Bruno Dita. Mexi. Vasquez mbyll për një çast. Ko që topi shkon në shvjeve kuvizuese. Vetëm me duar për Skënderbeun. Po shohim edhe një tjetër momentin e pasimit. U kërkua Lorenzo Villa. Loran provon të kalojë, bën një gjë të tillë, vjen kërësimi, Rabiu largon, janë sekondat e fundit të pjesës së parë. Minuta shtes, Loran me këtë kërësim, I ka buar, jashtë vijave kuvizuese, topi takon për tjerë Italia në rivënin fundore, frymarrje për korçarët, në këto çastet fundit, dhe pjesës së parë, dhe thënë që pjesë e parë shumë e mirë për skuadrën e Skënderbeut, deri diku për Dinamon, Doshta dhe vetë trajneri Ilir Daja nuk është I kënaqur me performancën e tij, ndoshta mund kemi më njëherë ndryshime në lojë me fillimin e pjesës dytë nga ana e teknikut kryeqytetas. Gjithsesi, kjo mbetet për të parë se si do të jenë në ngjarjet në 45 minutat e dyta. Ka ende kohë, mbetet edhe 1 minutë nga përfundimi I 2 minutave të shtesës. Gudjabi Shkon topi mbrapa tek Mexi. Maliqi. Vend vendoset nga qendra. Gjithje Maliqi. Gudjabi. Kon pasimin për Tolin e gjën sakt. Maliqi. Edhe një topi shkon mbrapa tek Mexi, vendoset mirë Skënderbeu, nuk lë hapësira për kundërshtarin. Shohim tu Çuçka Arrin të mbyllë për para se topit kontrollojë nga Loran. Është ajo që Skënderbeu duhet bëjë në këto sekundat mbetura. Në mos e lojë kundështarin t'i afrohet zonës e ti. Qefalia, Bruno Dita, përvon të avansoj vetë Dita, Bismarck I ndërhyn. Nuk ka më kohë, thotë Nia Jorgje, e mbyll këtu pjesën e parë, Dinamo kërëson 2-1, Skënderbeu kërëson 2-1 për balë Dinamos,
ishte Dinamo që kaloi e para në avantazh në minutën e 14 me Todo Mandelën, më pas barazoi Çuçka 2 minuta më vonë të 16-ën dhe Rashica në minutën e 33 I dha avantazhin Skënderbeu. Do të jemi bashkë miq pasi pushimi të shkurtër për takimin e javës së 14-të Abiznet Superiore Skënderbeu Dinamo. Jemi rikthyer me pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Skënderbeu I qytetit të Korçës, gati për nisur pjesa e dytë e takimit mes skuadrave të Dinamos dhe Skënderbeut. Skënderbeu Dinamo, pjesa e parë mbyllur 2-1 me avantazhin e skuadrës korçare. Golat e realizuar nga ana e Çuçkës dhe Rashicës zhvlerësuan rrjetin e Todo Mandelës. Enea Gjorgji jep startin 45 minutave të dyta. Trajnerët I besojnë lojtarve të cilët mbyllën 45 minutat e para. Të shohim se si do të shkojnë gjërat, çfarë do të ndodhë në këtë fraksion të dytë lojës, në kohë me njerë Skënderbeu, Bismarck, pozicioni është I regullt, vënon disi sulmuesi, Bismarck, arrin të kaloi, fton Çuçkën, me njerë e dërgon topin drejt Rashicës, problematiku I prapavjes të Dinamos, në pjesën e parë Rashica, Rashica, Kjo goditje Rapiu jashtë përfundon. Mbyllet kështu aksioni I skuadrës së Skënderbeut me tentativën e numër 6. Një pjesë e parë e mirë për skuadrën e Skënderbeut, pavarësisht se Dinamo ishte para që arriti të gjente rrugën e rjetës, korçarët zhvilluan një ndeshje të mirë, nuk oqën dorë, arritën të krijonin vazhdimisht dhe gjetën në rrugën e rjetës, edhe pse e pan veten në disavantazh kur I Todo Mandela realizoi në minutën e 14. I Dinamo e cila hasi jo pak probleme në prapavirë, Rashica ishte problemi kryesor për mbrojtjen e Dinamos, ai rrezikoi përveç asisit që dha në golin e Çuçkës, golin e realizuar në një udhtim të prapavijës së Dinamos, por ishte edhe njeriu I cili vuri në provë portierin Sali, madje në një moment ishte shtylla pingule që I mori golin e tretë sulmuesit të Skënderbeut në këtë përballje për fraksionin e parë të lojës. Shohim gjërat se si do të shkojnë për të dyja skuadrat, shohim reagimin e Dinamos. Loran provon të kalojë, nuk ka fall, thotë Enea Gjorgji, vjon lojën. Niset në krahun tjetër skuadra e Skënderbeut, Franklin kërkon Bismarck, nuk e kupton idenë e Franklin. Bismarck kontrollon portieri Salin në krahun tjetër. Shkurt I mirë është pasimi është për Meksin, Jorgo Meksi I cili luan rolin një qendërmbrojtës sot bashkë me Bruno Ditën në mungesë të Nasser Ali, I dëmtuar gjithashtu edhe në mungesë të Muzhek dhe Hoxhës, jo pak probleme me dëmtimet, me mungesat skuadra Dinamos, diçka që e ka shoqëruar, kujtojmë për disa javësh nuk luajnë dy qendërmbrojtësit dhe trajneri Ilir Daja ka luajtur me Bruno Ditën dhe Nasser Alin, ky fundit mungon në këtë përballje të sotme me skuadrën korçare. Nuk u mungon kapiteni Premçi në krahun tjetër tek skuadra e Skënderbeut. Gjithashtu dhe Ramos janë në dy mungesat e teknikut Gvozdenovic, ndërkohë që dihen prekohësh tashmë Nika Gërgjo, lojtarë të cilët kanë qenë të rëndësishëm për formacionin e Ivan Gvozdenovic. Ka faull në këto momente për skuadrën e Dinamos, një pozicion të favorshëm ku edhe porta mund tentohet nga ajo distancë. Gjithsesi, shohim se çfarë do të preferojnë lojtarët e Dinamos. Qefalia pranë topit është ai që ka marrë, si thua, organizimin e lojës, manovrën e skuadrës dinamovite. Por duhet thënë që bregu është mungesa kryesore në formacionin e Dinamos. Një gjendje thuajse perfekte te Devi Bregu në ndeshjet e fundit, 6 gola për Vlonjatin. Qefalia provon goditjen, kërkoi të befasonte, edhe pse u duk se do të shkonte drejt një krosimi. Qefalia preferoi goditjen e gabuar. Shohim. Se duket ishte Kosta Vangjeli. Nuk e del Albi Doka në dyshimi, ishte në pikpyetje, ishte aktivizimi Albi Dokës.
u kërkua nga ana e trajnerit Ivan Gvozdenovic dhe ai ishte formacion. Në kohë ndalen e Koçarëve Rashica vonë kërësimin, topi që devijohet dhe kemi goditje nga këndi. Kjo është e katërta për Skënderbeun, 4-3 numri goditjeve nga këndi. Dhe ishte diçka e paralajmëruar, Kosta Vangjeli është në fushën e lojës. Duke del për të vijuar më tej Albi Doka i lë vendin Vangjelit. Vinte nga dëmtimi. Tashmë do të jetë Vangjeli në kanë djathtë të mbrojtjes, ndërkohë që Skënderbeu në këtë goditje nga këndi vjen Arkimi. Provon Çuçka me kokë, nuk arrin gjej kuadratin, Loran largon topin nga zona e Dinamos. Tu është Zenullari, Dufur. Bravo, dërgon topin te Kalia. Menjëherë portieri nuk kërkon të rrezikoj drejt sulmit. Rrin aty Maliqi me kokë, jashtë vijave kufizuese dërgon topin, rivënje. Me duar. Që temperatura në qytetin e Korçës është 0 grad, ndërkohë ndihet si minus 2 grad. Në kohë Loran është spektakular në këtë kalim, mundësia Dinamos, Vasquez. Edhe njërë tjetër Dinamo, Gabon Lorenzo Villa, kërkohet që bënden në qëndër zonës, por kemi dhe një flamur të ngritur për pozicion e shloje, plan i parë për Lorenzo Villën. Ka qenë hije në këto minuta të aktivizuara. Nuk ka lënë shenjë Lorenzo Villa. Shem edhe njërë tjetër. Kjo është momenti kur u shërbyë nga i Toto Mandela, por më i avancuar. Është edhe njërë tjetër skuadra e Dinamos që ka të drejtën një faul, është ndalur Gudjabi në duelin me Çuçkën. Shohim Dita. Po shkon tek Meksi. Edhe njërë Dita ka bon pasimin. Maliqi. Vënë të mbyllë Rashica, Maliqi këm gullë. Gjithje Maliqi. Pasim në zonë, mbyllur Abiu dhe kemi goditje nga këndi, 4-4, barazohet numri i goditjeve nga këndi. Është Meksi nga këndi. Arkimi është i ullët. Ky top që shkon drejt zonës. Nuk kuptohet ideja e pjesës tjetër për dyshen interpretuese të atij momenti tek Dinamo. Edhe njërë tjetër mbetën për para plut. Sërisht me Jorgo Meksin. Maliqi. Maliqi. Kërkon hapësirën për të krosuar. Maliqi. Gjen Tolin. Toli brenda zonës. Toli. Ky pasim sa përgja. Tek Mandela për plaset topi vion sulmi dhe gjen golin Lorenzo Villa, minuta 54. 2-2 shifrat, çënon Lorenzo Villa, minuta 54, këm gullje Dinamos dhe vjen në finalizimi golit të dytë nga ana e Lorenzo Villës. Prej shumë minuta është në hije, gjendet në fundin e dur, në kohën e dur për goditjen fituese dhe golin e barazimit, rrjeta e dytë për Lorenzo Villën, i cili çlirohet pas këtij goli. Ku
reflektojmë në barazimin 2-2 ndaj Partizanit që nonte në 15 shtatorin e këtij viti, që nga 15 shtatori nuk gjente rrugën e rjetës Lorenzo Villa, dhe ky gol do të vlej shumë edhe për Tursakun, i cili do të kërkohet edhe më shumë në formacionin e skuadrës së Dinamos në mungesë të Bregut. Shohim edhe njëherë tjetër golin Toli, me këtë pasim goditja e Zabërgjës tek i Toto për plasjen e topi, godet Villa, ndërhyn aty Pangjeli e më pas sërish Villa gjen rrugën e rjetës. Këtu kemi faull në rrugë e gabuar ndaj Zabërgjës, goditje lirë e 55-ta minutë në Korç, në stadiumin Skënderbeu, 2-2 shifrat. Gjithçka e barabartë edhe një herë tjetër. Maliqi në këtë goditje të lirë e dërgon topin për të kapitenin Bruno Dita. Loran, edhe një tjetër Bruno Dita, sërish Loran, rënd kaloj Loran, Villa, kërkohet i Toto, edhe një tjetër Villa, Villa, kon hapësirën e goditjes, fton Zabërgjën, Zabërgja, hyn zonë, Zabërgja, drejt fundores për vot kërësimi, Kosta Vangjeli e mbyllë dhe kjo është goditja nr. 5 nga këndi për Dinamon. Shojmë edhe një tjetër golin e Lorenzo Villës. Kjo dhurat për Qefalin, për vonë kërësimin, Alia kontrolon. Kënd njës me shpejtësi të tjetë, gjenë Janacin, njësët edhe një tjetër skuadrës Skënderbeut, kohet Bismarck, mbyll Toli, dalojnë një Ajorgji dhe këtu do të kemi karton të verdh. I pari kësaj sfide është për Bismarck. Qojmë Bismarck apo Franklin. Dhe duke të është Franklin, jo Bismarck, është Franklin Lincoln, a i gjithë shkuat me kartonin e verdhë. Franklin Lincoln është nr. 37, kam leo Franklin Lincoln, i pari kartonin verdhë i sfidës, është për futbolistin e Skënderbeut. Bismarck, kërën pasimi për Franklin, Gudjabi, Gudjabi, nuk kërën të rezikoj, largon topin një zhvjeve kërvizurës, e rivëndim e duar për Skënderbeun që mbetet për pare në këtë moment, tjetë Kosta Vangjeli që do të rivër topin loj. Bismarck, Rashica, Rashica, një Rashica, ka falë në ti gjithka regull, njësët në kraun tjetër Dinamo, qojmë Kosta Vangjeli, fiton topin për me faullë dhe kartoni verdh për Kosta Vangjelin, e ko ka iritim në stadiumin Skënderbeu nga tifozeria vëndëse, për këtë karton të verdh të Kosta Vangjelit. Qojmë, kjo është momenti ndërhyrjes dhe Lorenzo Villës, tali manovrë sulmuese të kundështarit në këto momente Kosta Vangjeli, ndërko që Rashica ka mbetur i dëmtuar, por nuk ka probleme, ngrihet në këmbë Ermir Rashica.
këtu. Këmën e kundështarit, ka goditur Gudjavi. Gjithsesia i që vendosë është e Nea Jorgji dhe ka vlerësuar gjithçka të rregull në të ndërhyrje. Loran, Vila, Zabërgja, mbyll Kosta Vangjeli, edhe njërë tjetër lojtarët e Dinamo, Zabërgja, Zabërgja, Vasquez, Isak në të ndërhyrje Vasquez, shojmë edhe njërë tjetër Zabërgja dhe Vasquez arrin të mbyll 6 goditje nga këndi për skuadrën e Dinamos tashmë. Edhe njërë tjetër jenë kërësimi, Aliaj në duar e ka. Këtër ndërhyrje. Shojmë, Qefalia e Majta, Alia, kontrolon. 20 minutës të 62 kjo goditje e Qefalis në këndin e poshtën, por Alia pozicional arritit kontroloj. Kosta Vangjeli. Dufur, largon nga prava vija e skuadrës e Skënderbeut. Ko që këtu Dita, pas Gudjabi, Qefalia Rabiu, dalin fitues lojtarët e Dinamos, Lorenzo Vila, e ka topin kontrol, Gudjavi, Meksi, luan më mirë Dinamo në këtë pjesë të dytë, ka një stepje të Skënderbeut, Zabërgja, dueli me Franklin, fundit e prek lojtarët e Skënderbeut, rivënë me duar i takon Dinamos, kërshojme dhe njërë të majtën e Qefalis dhe kontrolin topin nga ana e Marko Alies, ta e parë për Zabërgjën. Ila mbyll aty Kosta Vangjeli, Franklin, Bismarck, në duele me ditën, del fituës, i thjen Bismarck, Rashica, e mirë mirë topin, Rashica, Meksi pranti, Rashica, Rashica, për vënd kaloi, Rashica, e kanë kontrol, vjen dhe Loran, gjithë Rashica me forcë, me s'dy lojtarve, vjor Rashica tjetë kontrolën e topit, Quçka, ky pasim brapa, vjen goditja, është e dobët. Sali kontrollon pa probleme. Ka një parë për Franklin. Nuk arriti të godas si duhet. Edhe një tjetër. Këtë djathë e Franklin e dobët pa shqetësuar për tjerin Sali. Dita. Loran. Toli, i Toto Mandela, ftohet Maliqi, kalon, nuk ka fall, gjithçka e rregullt, kërkoi një ndërhyrje të gabuar të kundërshtarit Maliqi, por topi shkon në jashtëvijave kufizuese thjesht. Ne kemi një rivendje fundore për portierin Alia. Është momenti dueli mes Zenullarit dhe Maliqit. Gjithçka e rregullt.
Për ndihmën e stafit mjekësor. Se duket dëmtimi ka qenë në momentin e rënjes për Maliqin. Një tjetër plani parë për nga tribuna VIP. Duke i ndodhen dy presidentët. Gjatë i zënullarit. Edhe një tjetër Skënderbeu. Sërishtë shkon topit i zënullari. Në Janaci këtë kërësim, ndërrym Bruno Dita. Pas Rabiu, përvon goditin edhe një tjetër Bruno Dita përvon të largoj. Rashica në duelin me Qefalin, Qefalia. Pa mbrënda vjeve këvizuese, nuk arrinë Rabiu, Vila kontrolon, por rekuperon Rabiu, Pastoli, Zenullari. Gabimi nga lojtarët e dyja skuadrave janë korçarët e cilët kanë topin kontrol, mantë kapitenin të tyre Dumfur, Çuçka. Zhvendoset nga qëndra, gjithje Çuçka. Kon pasimin për Franklin, kuptohet ideja ti. Toto Mandela, Franklin, kjo ndërhyrje është saktë, edhe një tjetër Çuçka. Çuçka, Kontjera Shicën, ndërhyn lojtarët e Dinamos, Zapërgja, Loran, nisën kërë qytetasit. Arsyeton Loran, kthehet pas, dërgon topin tek Jorgo Meksi. Maliqi. Bruno Dita. Vetëm një lëvizje në radhët e korçarëve. Albidoka lavon një Kosta Vangjeri, ndërkohë që tek Dinamo asnjë zëvendësim nuk kemi parë. Ky krosim dhe kjo goditje Lorenzo Villa, çfarë mundësie pa shfrytzuar nga ana numrit 10. Shohim vetëm rivën e fundore. Mendua si pozicioni është loje, por vetëm rivën e fundore. Shohim edhe një tjetër Toli. Duke të më avancuar gjithsesi, nëse do të kishte qenë gol, do të ishte sistemi VAR-e që do të thoshte fjalën e tij. Bruno Dita me këtë ndërhyrje të rrezikshme sipas korçarëve, por nuk ndan një ndërmendim. Ne Jorgji që vjen lojën Zapërgja, mbyll Dumfur, gjithçka rregullt. Kon faul Zapërgja, vjen lojën gjyqtari Kosta Vangjeli. Renzo Villa nuk e lejon, kemi goditje të lirë. Shohim është ndërhyrja e Bruno Ditës ndaj Bismarck, e vlerësuar e rregullt si Pasenia Jorgji që në këtë moment e kërkon ndihmën e stafit mjekësor të skuadrës së Dinamos. Ka probleme për Baton Zabërgjën nga kjo goditje. Kaj në parë për Bismarck. Sulmuesi në skuadrës së Skënderbeut. Po që Licia Gvozdenovic gjen moment për të diskutuar mes tyre, është për lëvizjet që mund ndodhin në formacionin e skuadrës së Skënderbeut. Do të jemi në rivendim të duar. Kosta Vangjeli dërgon topin brava tek Dumfur, ky për që në mbrojtësi tjetër Vaskes, ku jemi drejt fundit të minutës së 69. Jemi me shifrat e barabarta 2-2. Gabon këtu Rashica, nisë Dinamo, për Vaskes rikuperon që në mbrojtësi. Kohet Franklin, Maliqi, Gudjabi. Gudjabi e ka topin kontrol, në mbrapa e dërgon të kë Bruno Dita, ka faul, gjithka regullt, më pas Meksi.
Vasquez largon edhe njërë tjetër, përvon Franklin kontrolloj topin Rashica, edhe njërë tjetër pasimi për Franklin, për ndërhyngu Diaby. Karamba në fushën e lojës, merë vëndin e tolit, i dëmtuar, revizja e teknikut. Irdaja. Tema toli mori një goditje në kokë në pjesën e parë, u fashua. Ta mund tjetë kjo arsyja, por mund të kjetë qënë dhe një levizje taktike teknikut Lirdaja për të avancuar edhe më shumë Karambën për një forcë të sulmuës e më shumë. Ka bo në këto momente, për ishi sa për futurin fushën e lojës, si është vijave këvizuës e shkon topi dhe do të kemi një rivëdje me duar për skuadrën e Skënderbeut. Kosta Vangjeli, kohet Bismarck, ndërhyn Karamba me kokë, më pas Gudjabi, kohet Maliqi, avancon e i gjithje Maliqi, kërkohet i Toto Mandela, provon goditje në byllet, këngull i Toto Mandela, Alia, grushton në këndore, edhe njërë tjetër, i Toto Mandela, rrezikshëm qendër sulmues i Rabiu. Këtë herë ka qenë vendimtar Alia me atë zgjatje për të mohuar golin i Toto Mandelës. Qefalia nga këndi. Vjen arkimi. Nuk arrin Gudjabit Godas, më pas të tërtop që kontrolohet nga Alia brenda zonës e Skënderbeut, provon të njësë me shpejtësi të tjetë Alia, top drejt Bismarck, nuk arin Meksi Bismarck, më pas Qucka, ka bojnë të dy lojtarët e Skënderbeut, një mundësi ideale, ai gabimi Meksit nuk u shfrytëzua nga Bismarck, një rast ideal për korçarët, për gjetu golin e tretë. Gabon gjithçka sulmuesi Charles Bismarck, ai nga i cili korçarët presin shumë, janë dy prej lojtarëve ku pritet më shumë, pikërisht Rashica dhe Bismarck. Këtë herë Bismarck nuk arriti të kënaqë të tijet. Shumë të avancim të Bruno Ditës, si Toto Mandela, Gabon, përvon Qefalia, jashtë vijave kufizuese se shkon topi, rivendi me duar, i takon Dinamos, por do të kemi lëvizje, tek Dinamo, me sa duket një tjetër lëvizje për Ilirdajën, të shohim. Balaj, do tjetë në fushën e lojës për Skënderbeun, fillimisht, me sa duket Maliqi, e mbyll këtu ndeshjen, nuk ja del më të vijoj, i dëmtuar, në vëndin t'i është Rufati. Ko që Juri Merlin, një nga dy lojtarët, Cucka e mbyll këtu autori golit. Ko që largohet dhe Rabiu. Të lëmë vëndin balajt. Se si ndrimi është Balaj Qucka dhe Rabiu Juri Merlin. Dy lëvizjet e Skënderbeu bashkë me atë të Dogës janë tre. Ko
lëvizit të kësë kuadra Dinamos, ka mungesa alternativa është për Ilir Dajen. Juri Merlin, ftohet bala, i dy lojtarët e sa për futur, e shvjeve ku vizuese del bala i bashkë me topin. Po shojmë edhe njërë tjetër Bismarck në të duel me Bruno Ditën, dhe qërbende për Qucëkën, ku Diabi e Lorane mbyllën. Patëm një rëshqitje nga në Charles Bismarck. Ise dhe njërë tjetër Dinamo, Qoj Meksi, tonë Zabërgjën, Zabërgja. Meksi vjen kërësimi, në kuptohet Dunfur Alia, Vasquez Rashica, ka faun dhe ti, shojmë, do të kemi karton në verë, mëse duket për Meksi. Është kështu ndëshkohet Meksi me kartonin e verë, atë ndërhyrje ndaj Ermir Rashicës, dhe duke të Rufati është pozicionuar në qendër të mbrojtjes, dhe tashmë do të kemi Meksit, i cili do të provoj për të shtyrë më shumë për para. Dumfur fton Vangjelin. Bismir Vangjeli nuk arrin aty Franklin, topi përplaset tek Qefalia. Vangjeli kohet Bismarck në rinë ku Diabi, disa metra më përpara rivendja me duar për skuadrën e Skënderbeut. Ka një parë për Bismarck. Në këtu Balaj, Balaj, i thje Balaj, Balaj, i drejtohet zonës, Balaj, provohet goditja, mbyllet nga lojtarët e Dinamos. Ku Diabi, fton Loran, provohet disë Dinamon në kraun tjetër, Loran, ky pasim për para, mbylli korçarët, Vangjeli e Franklin, qojmë edhe një tjetër, Vangjeli, Balaj, Bismarck, provon të kaloj, Qefalia e mbyll, por e rifiton sërish Bismarck, të drejtën e rivëndin sveduar e ka skuadrë e Skënderbeut, në ko që Franklin ka zbritur tashmë për të bërë rolin e mbrojt, e mesushorit për para mbrojtjes, Vasquez, dhe Merlin që ka marrë vëndin e ti, u qënë ma afer pjesës e sulmit, Rashica, e ulmir, Rashica, i tje Rashica, i ndërhyn Meksi, Rashica e Meksi, fauli është i korçarit, Gudjabi, Karamba, ftohet Meksi edhe njërë tjetë në kranë në djadhë, Zabërgja, tjetër Zabërgja, Loran, Gudjabi, Qefalia. Vazhdojnë në qarkullimi topin nga lojtarët e Dinamos, arsyetojnë Meksi. Rynë të furë me kokë. Balaj, rëvën dalë në kranë tjetër skuadra Skënderbeut. Juri Merlin kërkot Rashica, Balaj, Balaj. I thjen Balaj, provon goditjen. Sali e devion në këndore. Shfaqet me njerë Balaj, i rezik shëm numër 23. Dhe këtu ai topi prekur nga ana e Salit i jep të drejtën e goditjes së 5 nga këndi i skuadrës së Skënderbeut. Janaçi shkon nga këndi, ndërkohë që Dumfur e Vasquez, dy qendrat e mbrojtjes,
vinë në ndimë të sulmi në këtë goditje standarte, ka një parë për Rufatin, numrin 4 të Dinamos, luhet minuta 80, kjo goditje janë këndi për Skënderbeun, vjen Arkimi, largon Zabërgja, në kraun tjetër përfundon topi, jashtë vijave kufizuese, dhe do tjetë goditje 6 nga këndi, 7-6 numri goditjeve nga këndi në favor të skuadrës së Dinamos. Ndërkohë që jemi në 10 minutat e fundit të kësaj përballje, jemi me shifrat e barabarta 2-2 që nga minuta 54 kur Lorenzo Villa gjeti golin e barazimit. Gabon Juri në momentin e parë edhe një herë tjetër Juri brenda zonës Juri mbyllet. E të pron, Juri ma të mbajtë e topit, nuk shërbeu për shokit e skuadrës. Ko Dinamo, Zabërgja, bëllat të Kosta Vangjeli, Këmgullë, Qefalia, këton Karambën, Gabonaj, Rashica, i kuperon edhe njërë letarët e Skënderbeut, Balaj, edhe njërë a i Balaj, provon të shtyve, gjithjen Balaj, ka dyku në shtarë për anti, Balaj, provon të kaloj Loran, vjen dhe Lorenzo Villa. Me zgjuarësi Lorenzo Villa fiton të drejtë në kësaj rivendje fundore. Shohim edhe njëherë tjetër kjo ndërhyrje e Kosta Vangjelit duke ndalur pikërisht Zabërgjin, një lojtar shumë i shpejtë. Rufati avancon vetë, provon të dalë Rufati. Kërët pasimi për i Toto Mandelën, Vasquez, braba të gënë të Kalia. Franklin, Kosta Vangjeli, Janashi, Vasquez. Juri Merlin. Shumë këtë dalje të skuadrës e Skënderbeut, këtë kërësim drejtë Rashicës. Bruno Dita. E të zënë që s'ka, e dërgën topin brava të këpërtiri Sali. Edhe një tjetër Bruno Dita. Bravo, shkon topi tek Sali. Rufati, Gudjabi, Meksi, Qefalia. Këtë një Qefalia. Nuk ndat Janaci, Zabërgja. Vjen kërësimi, Vasquez në rynë. Zenullari. Dili me Zabërgjën, Zenullari, ergon në atë zonë Bismarck, Juri, edhe njërë tjetë Bismarck, përvon dalë Skënderbeu, këtë top drejtë Rashicës, duelin me Bruno Ditën, Delde Sali, në vështërsi pravavia Dinamos, gjithësi kapitini Bruno Dita, zgjidh situatën, ishte një dalje e pastuduar mirë edhe nga portieri Sali, që e ndërlikoi jo pak situatën në atë pozicion të fushës për pravavien e Dinamos. Gudjabi. Ka bëhet në atë pasim, Zabërgja nuk e kupton Zenullari për Bismarck. Bismarck. Me të regjur Bismarck. Është lënë për para të Shmërashica. Merlin. Vënd avancoj edhe një tjetër Bismarck. Bismarck. Bala i lirë për të shkon pasimi. Vjen dhe mbështetja Kosta Vangjeli. Qojnë Balaj, Balaj. Kalon në lojtarin e parë, por i vjen Bruno Dita me shpejtësi e mbyll. I vjen me duar. Për Skënderbeun, plani parë edhe për Balaj. Këtë top i cili largon nga Loran. Edhe një tjetër jemi në rivendje me duar për skuadrën e Skënderbeut. Vetëm në fazën sulmuese ekipi korçar sërish Kosta Vangjeli për të rivend topin lojë. Kon në Rashicë në duelin me Gudjabin. Loran në vështirësi i pandimuar edhe nga terreni.
Në zyra si fiton rivëndin me duar. Ndëshmë presingun skuadra Skënderbeut që ndronë lartë për mos lejuar kundështarin të dalë nga jo zonë, do shta dhe për të përfituar. Loran, rrinë në Kosta Vangjeli, edhe një tjetër Loran, Vasquez, Zenullari, top në drejtim sulmit, Meksi, gabon në pasim për Rufati, korrigjon Bruno Dita, Zapërgja, i ndërhyjnë aty, mjaft mirë Zenullari, Bismarck, Juri, edhe njërë tjetër për Bismarck, Rashica, goditja topi që devjohet, në këndore shkon, rrezikshëm Skënderbeu, dalje mjaft e mirë, kombinime mjaft e mira, Juri, Bismarck e në fund, Rashica, shojmë edhe njërë tjetër, ai topi marë, goditja me njërshme Rashicës dhe topi që u devjua, sërisht vendimtar Bruno Dita me atë top devjuar vjon sulmi, ndërko kjo goditje Janaci, sërisht ai Vasquez, edhe një tjetër Janaci, më pas Loran, tre tentativa të korçarëve, të treja të larguara. Ko gati për të vetën në fushën e lojës Erolin Krasniqi. Ndërko kjo është lëvizja, largohet Lorenzo Villa dhe është Nani Roha, ai që jetë në fushën e lojës, largohet autori golit dytë. Ko që Krasniqi ka marrë vendin e Franklin. Ko që do të shtyhet disa metra më pas për të kryer vendin me duar. Vangjeli, e 88 minutë luhet në Korçë, në stadiumin Skënderbeu. Besim ndërhy Loran, Juri përfiton nga Osman Veshja, lojtarëve Dinamos. Juri ndërhyn aty Karamba, shohim rivendin me duar skuadrën e Dinamos, ishte Juri ai që preku i fundit. Rynë Dufur, Krasniqi, Kosta Vangjeli, Balaj, rivendin me duar për korçarët, nxiton Lici, Lici është zvonstranieri Lici për të dhënë topin të tive. Nisur me shpejtësi, por Charles ka gabuar. E 88 minutë drejt fundit. Loran. Toto Mandela mbyllet nga korçarët. Juri ka pasimin për balen, edhe një tjetër Loran. Toto Mandela, sërish Loran. Mbyll Dumfur, kapiteni. Pastu humbet ekuilibrin dhe nuk arrin të evitoj godit rivëndjen me duar. Loran, Brapa, Karamba, Bruno Dita, Rufati, Gudjabi, sërish Rufati, kohet Meksi, është Nani që nuk e kontrolon si duhet topi, më pas Alia, nga rinë Bismarck me kokë, të shojmë, topi takon Skënderbeut në rivëndje me duar, ka një parë për portierin Alia, prapa topi Vasquez, Nani e ndjek, edhe një tjetër Alia, tjetër topi gjati portierit, edhe një tjetër kërkohet Bismarck, nuk arrin Rufati, Meksi, e lë për Bruno Ditën. Rufati avancon vetë, gjithnjë Rufati, jemi në sekondat e fundit. Përse e përket kohës së rregull, do të presim dhe kohën shtesë, ndërkohë ky pasim për Rashicën, çojmë në duelin me Ditën. Rashica mbyll Bruno Dita, edhe një tjetër vendimtar kapiteni.
Krastinqi, Yuri Merlin, Zenullari. Brapa të gënë topin të kja Naqi. Kjo akohën brapa të këtë Dumfur. 4 minuta shtesë në fundin e kësaj sfide. Balaj, këtë Balaj, Kosta Vangjeli, mbyll Lora në rivëndje me duar për Skënderbeun. Luajt me mirë Korçare. Dinamo që ndronë në pritje. Ko që Skënderbeu përvën të diktoj lojë në këtë qaset fundit. Kërkon në ta fitoj këtë sfidë. Bismarck. Pas Balaj pritet arkimi, Balaj preferon pasimin, Krasniqi, Zenullari, gjithin Zenullari, ftohet Rashica, brënda zonës Rashica provon kërësimin, bëllën lojtarë të Dinamos, këngull Zenullari, edhe njërë tjetër për Rashicën, e këthen, tjetër top që devjohet, Rufati, e dërgonë në këndore, e teta për Skënderbeun, plani parë për Emir Rashicën, minuta e parë e shtesës drejt fundit. Skënderbeu ka të drejtën e kësaj goditje nga këndi. Pran topit është Janaqi. Pritet arkimi i tij. Vjen Janaqi. Ka faull të Bismarck, goditje lirë për Dinamon. Shohim edhe një tjetër. Kjo është momenti i faullit të Bismarck. Jetë Sali në këtë goditje të lirë. Pra pashkon topi, Sali. Rufati, Gudjavi. Fton Loran. Kom bala e ty, më pas Karamba, mbrapa pasimi, Bruno Dita. Shohim që ndronë lartë skuadra Skënderbeut. I Todo Mandela. Zonës i largohet për të marrë topin dhe për të organizuar manovrën e sulmit tek Dinamo. Loran. Qefalia, lë për Gudjavin. Ftohet Meksi në kraunë djallë, tek ai shkon topi, Meksi. Mbrapa kthehet, Rufati. Qefalia, Gudjavi. Pas është Loran, shohim që akullon topin Dinamo, ndërkohë që sekondat kalojnë, edhe një tjetër Rufati, përvon të ketë iniciativën, Qefalia, fton Meksin, i ka buar pasimi, jashtë vijave kufizuese, i vënë me duar për Skënderbeun, duke si që s'ka përshkon drejt një barazimi 2-2, barazimi me gola, se do të përfundonte me këto shifra. Dinamo do të ishte 21 pikë dhe Skënderbeu 13 pikë pas përfundimit të kësaj jave. Kë pasim për Balaj në ishte sakt. Shohim Balaj i drejtohet zonës Balaj. Në dueli me Bruno Ditën edhe njërë tjetër i pakalueshëm. Kapiteni Korçarëve. Në kohë provon Dinamo në kraun tjetër Qefalia me këtë top drejt nanit. Delalia nga zona. Dumfur. Jemi në minutën e 4 të shtesës dhe të fundit. Edhe njërë tjetër skuadra Skënderbeut, Vasquez. Shohim Krasniqi nëse do të ketë mundësi për një tjetër sulm të fundit të skuadrës Korçare, Bismarck. Edhe njërë tjetër Balaj. Shohim Balaj, Kosta Vangjeli e mbështet, Balaj. Provon goditjen e gabuar e majta e Balaj. Disi egoist Balaj, mundësit i kishte për minutat që u aktivizua, por nuk ishte efikas për manovrën sulmuese për të realizuar golin. Është një gol që mund të vlente 3 pikët për skuadrën e Skënderbeut në këtë përballje. Nea Jorgji i jep fund takimit me Skënderbeut dhe Dinamos të vlefshëm për javën e 14-të a Biznes Superiore. 2-2 mbyllet gjithçka në stadiumin Skënderbeu me një lojë të kënaqshme nga të dyja skuadrat, me Skënderbeun që ka zhvilluar një nga takimet ndoshta më të mira të tij në këtë kampionat. Kujtojmë, shënoj për skuadrën e Dinamos në minutën e 14 i Todo Mandela, ndërkohë barazojnë të 16-ën Çuçka dhe Rashica i dha avantazhin Skënderbeut në minutën e 33. U mbyll me 2-1 pjesa e parë në favor të skuadrës së Dinamos, me fillimin e pjesës së dytë në të 54-ën ishte Lorenzo Villa i që vendosi shifrat në 2-2
dhe deri në fund gjithçka mbeti dhe pa ndryshuar. 13 pikë për Skënderbeun që mbetet në vendin e 8, 21 pikë për Dinamon, e cila momentalisht pozicionohet në vendin e 3, por duhet pritur sfida e Knatis, e cila do të luajë ditën e nesër me takimin e saj. Miq, ishte gjithçka për këtë përballje mes të skuadrave të Skënderbeut dhe Dinamos. Shpresoj të jeni kënaqur me atë që ka prodhuar kjo përballje. Ju kujtoj që menjëherë në emisionin Supergol të kolegës Gerda Sako për ndjekur intervistat gjithashtu dhe lojtarin e ndeshjes në këtë përballje. Bashkë miru dëgjofshim në transmetime të tjera.